Një situatë shumë e rëndë dhe e tensionuar ka ndodhur në shtëpinë e Big Brother Albania, ku një përplasje e fortë mes Livias dhe Selinës ka përshkallëzuar në kërcënime të drejtpërdrejta dhe akuza të ashpra, duke tronditur atmosferën në shtëpi dhe duke shqetësuar banorët e tjerë. Ajo që nisi si një diskutim i zakonshëm mes tyre, shumë shpejt u kthye në një debat të ashpër me tone të larta, emocione të forta dhe fjalë të rënda. Gjatë debatit, Livia shpërtheu me nervozizëm ndaj Selinës dhe përdori tone kërcënuese, duke deklaruar se nëse do të donte, mund ta kapte Selinën për flokësh. Kjo deklarat krijoi menjëherë një reagim të fortë në ambient, ndërsa banorët e tjerë mbeten të habitur nga ashpërsia e fjalëve dhe tensioni i situatës. Atmosfera në shtëpi u rëndua ndjeshëm, pasi një deklarat e tillë u konsiderua shumë e rëndë dhe jashtë kufive të një debati normal. Livia vazhdoi me akuzat edhe më të forta, duke e quajtur Selinën ignorante dhe duke thënë se ajo nuk bën për asgjë. Sipas saj, Selina shpesh flet pa menduar dhe krijon situata të panevojshme tensioni me banorët e tjerë. Me një qendrim dominues, Livia theksoi se Selina duhet të tregojë më shumë përmbajtje dhe se nuk duhet të hapë gojën shumë në situata ku, sipas saj, nuk ka arsye të ndërhyjë. Me tone të ashpra, Livia u shpreh se nuk toleron mungesën e respektit dhe se nuk lejon askënd ta provokojë. Ajo deklaroi se reagimet e saj janë thjesht pasojë e sjelljes së Selinës dhe se ajo vetëm po vendos kufitë e saj. Sipas Livias, Selina shpesh përpiqet të paraqitet si më e fortë se ç'është në të vërtetë dhe për këtë arsye përfundon duke krijuar konflikte me të tjerët. Nga ana tjetër, Selina u ndje shumë e prekur nga fjalët dhe kërcënimet e Livias dhe reagoi duke mbrojtur veten. Ajo u shpreh se askush nuk ka të drejtë ta kërcënojë apo ta ofendojë në atë mënyrë dhe se një sjellje e tillë nuk duhet të pranohet në një ambient si shtëpia e Big Brotherit. Selina theksoi se çdo banor ka të drejtë të shprehë mendimin e tij dhe se nuk do të heshë përballë presionit apo frikësimit. Debati mes tyre u bë gjithnjë e më i ashpër, me të dyja që ngrinin zërin dhe mbronin qëndrimet e tyre me vendosmëri. Emocionet ishin të forta dhe tensioni u ndje në të gjithë ambientin, ndërsa banorët e tjerë shikonin të shqetësuar situatën që po dilte jashtë kontrollit. Disa prej banorëve ndërhyn për të qetësuar situatën, duke u përpjekur t'i ndanin dhe t'i bindnin të ulin tonet. Ata theksuan se kërcënimet dhe ofendimet personale vetëm sa e përkeqësojnë atmosferën në shtëpi dhe krijojnë një ambient të vështirë për bashkëjetesë. Megjithatë, tensioni vazhdoi për disa minuta, pasi asnjëra prej tyre nuk ishte e gatshme të tërhiqej menjëherë nga qëndrimi i saj. Livia vazhdoi të këmbëngulte se Selina duhet të ndryshojë sjelljen dhe mënyrën e komunikimit me të tjerët. Ajo u shpreh se respekti fitohet me sjellje të denjë dhe se, sipas saj, Selina nuk ka treguar këtë gjë gjatë qëndrimit në shtëpi. Ajo shtoi gjithashtu se nuk ka frikë të thotë mendimin e saj hapur dhe se gjithmonë do të reagojë kur ndjen se po provokohet. Ndërkohë, Selina deklaroi se një sjellje e tillë është e papranueshme dhe se kërcënimet nuk tregojnë forcë, por mungesë kontrolli emocional. Ajo theksoi se forca e vërtetë qëndron në qetësi dhe respekt ndaj të tjerëve, dhe jo në përdorimin e fjalëve të rënda apo presionit verbal. Pas përplasjes, tensioni mes dy banorëve mbeti i dukshëm. Marrëdhënia mes tyre u fton ndjeshëm dhe komunikimi u bë minimal, ndërsa banorët e tjerë vazhduan të diskutojnë situatën edhe më vonë. Disa mendonin se reagimi i Livias ishte i tepruar, ndërsa të tjerë besonin se konflikti ishte rezultat i tensionit të vazhdueshëm brenda shtëpisë. Situata krijoi ndarje edhe mes banorëve, ku disa shprehen mbështetje për Selinën duke thënë se askush nuk duhet të kërcënohet, ndërsa të tjerë u përpoqen të kuptonin edhe këndvështrimin e Livias dhe arsyet që e quan në atë reagim. Ky incident ka shtuar edhe më shumë tensionet në shtëpi dhe ka ndikuar në dinamikën e marrëdhënieve mes banorëve. Shumë prej tyre filluan të reflektojnë mbi presionin emocional që sjell loja dhe mbi mënyrën se si konfliktet ndikojnë në perceptimin e publikut jashtë shtëpisë. Mbetet për t'u parë nëse Livia dhe Selina do të arrijnë të sqarojnë mosmarrëveshjet dhe të vendosin një marrëdhënie më të qetë, apo nëse ky konflikt do të vazhdojë të përshkallëzohet dhe të sjellë përplasje të reja. Një gjë është e sigurt, tensionet në shtëpinë e Big Brother po rriten çdo ditë më shumë dhe çdo debat po ndikon ndjeshëm në rrjedhën e lojës dhe në marrëdhëniet mes banorëve.